Ndërkohë, sipas policisë, zoti Meta është vrarë në datën 10 shkurt. Si ka qenë ajo ditë për ju? Ku keni qenë ju në datën 10 shkurt? Dhe si ka ndodhur që fëmijët ta kenë vrarë, ndërkohë që ju keni qenë në një shtëpi ku jetoni të gjithë bashkë? Sa i përket këtij vendimi, unë do të them atë që ka di, por më shumë detaje, unë mendoj se vazhdojnë hetimet. Sigurisht, ne duam të dim atë që farë dini ju. Se ku kam qenë unë, unë kam qenë në shtëpi, sepse punoj me bujqësi dhe blegtori, eksaktësisht ditën e shtunë një marë kryesisht me mbjellin e arës, sidomos nga dreka edhe tutje, që janë shtë marë parasysh kjo kohë, janë marë me mbjellin e jëngjës. E kuptoj. Dhe keni shkuar në shtëpi në bazë dreke, besoj. Jo, nga dreka kam dalun të shtëpia. Okay. Kur jeni kthyer në shtëpi, si keni parë fëmijët? Çfarë keni arritur të kuptoni prej tyre? Nuk më kanë thënë gjë fëmijët. Nuk më kanë treguar. Por ndërkohë jeni shqetësuar për mos prezencën. Kam ndërprerje. Krejtësisht e kuptueshme, asnjë problem për ndërprerje të riqet për këtë pjesë. Blerina. Vërtet një gjendje shumë të rënduar. Fëmijët. Krejtësisht e kuptuash, mam.